Këngëtari Blir Omar Remi ka komentuar sërish akuzat nga koledia e tij Linda Halimi, e cila pretendoi se kishte dhënëtuar të ngacmonte atë duke ftuar në një dhomë hoteli. I ftuar në intervistë, këngëtari tregoi të vërtetën e tij duke treguar se kishte vajtuar dhe për mënyrën se si mund ta kishin pritur akuzën familjarët e tij. Ndërsa të tjerët, Blir deklaroi se ka falur Lindën, por nuk ka përtjaruar kur gjërat që i ka thënë. Ka një njerëz e kamizën pas zeshit fillon argumenton dhe vërtet, kjo gjë nuk do të më mua. Le të jetë përgjegjësia e secilit. Secili ka edukatën e vet deri kur do të shkojë, unë s'do të kisha guxuar për të shpikur një gjë të tillë siç bëri Linda. Por gjatë edicionit të dytë të Big Brother VIP Kosova, këngëtarja ka ngritur akuzat e rënda për Blerën, duke thënë se e ka ftuar në hotel dhe ka ngacmuar. Ka ndodhur jashtë shtëpisë kur kanë punuar te emisioni të Uta Krasnishit para 13 vjetë. Blero më ka dërguar te hoteli ku rria pas xhirimeve që patëm. Burri martuar, Blero ka insistuar shtë vite dhoma e hotelit me mua. E mban mend këtë shumë mirë. Ka thënë, "A mundemi të pimë dhe një gotë verë dhe të qëndrojmë aty?" Tha jo. Nga ana tjetër, këngëtari po jeton romancën me Biondën Simpatike, të cilën prej kohësh ka zgjedhur ta mbajë sa më enigmatike dhe larg syrit mediatik.